Hendeku i pabarazis mes qytetarve është theluar dhe tek depozitat në bank. Sipas të dhënave nga Banka e Shqipërisë, në fund të vitit 2023, 10 depozituesit më të mëdhej në fund të vitit zotronin më shumë se 8% të totalit të depozitave bankare. Sipas monitor, një tendencë ngjashme vërehet edhe për grupet e tjera të depozituesve të mëdhenj. 20 depozituesit më të mëdhej në fund të vitit të kaluar zotronin 10.5% të depozitave. 8% e depozitave totale në fund të vitit 2023 do të përkthehen në një vlerë prej 1.2 miliardë eurosh në llogaritë e 10 depozituesve më të mëdhenj. Për 50 depozituesit më të mëdhenj, vlera e depozitave bankare totale llogaritet në rreth 2.2 miliardë euro, një rritje me 16.3% krahasuar me një vit më parë. Krahasimisht me vitin 2022, gjendja e depozitave të 10 depozituesve më të mëdhenj u rrit me 7.4 miliardë lek. Rritja e peshës së depozituesve më të mëdhej duket se përputhet me tendencën e rritjes së shpejtë të depozitave të biznesit në tërësi. Rritja e depozitave të biznesit është një tendencë e dukshme e viteve të fundit, që ka marrë një hof të shpejtë, veçanërisht pas pandemisë.